Tirana, kryeqyteti i gjobave, ja shifra maramendse që mblodh nga shkeljet e kodit rrugor. Tirana mban vendin e parë për gjobitjen e shoferve për faktin se në kryeqytet regjistrohet fluksi më i madh i qarkullimit të automjeteve. Aktualisht policia rrugore llogaritë se mesatarisht çdo ditë në Tiranë qarkullojnë 200.000 automjete. Në këtë shifër përfshihen dhe makinat rezidente. Çdo ditë në kryeqytet vendosen 500 deri në 600 gjoba për shkelje të kodit rrugor. Shkelja më e shpejtë e shoferëve është ajo e qendrimit të gabuar, për të cilën çdo ditë gjobiten nga 1500 deri në 1700 qytetarë.